njeriu më i poshtri në këtë jetë, në sipërfaqe të tokës, është ky njeri, i cili ka hangër me ty, ka pi me ty, i ka mohut mirat që ti ja ke ba, mrapa shpinës tane sen s'ka lënë pa thonë. Këtë gjanat e këshia për ty ka thonë. Kjo njeri më i poshtri. A jemi të taku me kësi njerëz? A kemi shoshni kësi njerëz? A kemi edhe në familje kësi njerëz? A kemi edhe në mishësi kësi njerëz? Po kemi kësi njerëz. Është me ty, fol mirë, del me teje për ata, direkt mas të nejku me fol për ty. Deri kur kjo gjendje? Deri kur kjo situatë? Kur cilin Kur'an po e lexojmë? Cilin namaz jemi tu e falë? Cilët ligjërata po i ngojmë? Cilën xhami skrytësisht po e qesëm? Edhe s'po përmirësohem? Deri kur mu përmirësohem? Deri kur më na me shku këtë gjendje? Jem të i folë mas pari vetës tem. Nuk këm dalë të mi folë juve, këm dalë mi folë vetës tem. Sepse kjo teoria e gishtit, kur ti thush ti dikuj, ja ke tha dhe vetit me 3 gishta. Mirë po të përmirësoh na unë, përmirësoh në ju, përmirësoh në familje tona, përmirësoh farefisi jonë, përmirësoh në shokë, se cili për ne këtu në gjami kemi shokë në punë, kemi shokë në rrugë, kemi shokë në shkollë, kemi shokë dikun. Se cili prej neve të mundohem të përmirësojmë veten, ta përmirësojmë edhe tjetrin. T'jem përmirësues për veten, edhe t'jem përmirësues për tjetrin.